Buenas tardes, doctor. ¿Listo? Tú que me encajas curto, me hice de teta parte, que se le dosca, su profesor en Partido Socialista, que me da a traer. Le han promovido de facto parte, por ejemplo, parte, en la vida de 2003, que se le dosca, y las que es duras, que ha majorado en Partido Socialista. Dhe kjo tregon që është punuar fort jo vetëm për kandidatin, por edhe për partinë nga ana e gjithëve, që është një falënderim jo vetëm për qytetarët, por edhe për gjithë strukturat e Partisë Socialiste. Një fakt tjetër që duhet përmendur përveç barazisë gjinore që kemi pasur parasysh, në 28 antarët janë 14 meshkë dhura dhe 14 femra dhe gra, në 28 mandatet që ka marrë Partia Socialiste, dhe përmonde që 20 janë antarë të rinjë për herë parë antarë qytetë. Pra kemi një rinovim me figura për herë parë. 8 vetëm janë përsëritur. Në përzgjedhjen e kandidatëve, kemi pasur parasysh që tjenë nga gjitha fushat, juridik, jurist, ekonomist, inxhinier, nga sektori biznes, privat, mjekësi, dhe gjithë parasysh, kemi pasur parasysh edhe shtirin geografike. Unë dua të falenderoj veçanërisht edhe ato kandidatarë që sepse tashmë janë antarë të pedagogët të Universitetit të Durrësit, të cilët për herë parë Partia Socialiste kanë gjirin e saj, edhe jo një, dy, po katër pedagogë nga Universiteti i Durrësit që janë pjesë e Këshillit Bashkiak, të cilët deri tashmë nuk kanë pasur. Faleminderit, është kënaqësi mbas 20 vjetësh, ose kemi 2003 që i kthehem në Këshillin Bashkiak. Do të them vetëm dy fjalë, është për gjithë ne është nder dhe detyrim që punën e mirë të bërë nga Partia Socialiste, pavarësisht atyre veçorive që theksoi Ardi, që vetëm 2003-shin ne kemi pas shumicë, e para 2003-shit nuk e kemi pas shumicën e këshillit dhe rikthehemi në shumicë. Gjë që na krijon lehtësi në kryerjen e detyrës për të njëjtën kohë. Ne na detyron të jemi shumë ekzigjent në detyrat që do bëjmë, për arsye se duhet të ruajmë punën e mirë të bërë në këto vite. Sa më shumë, sa më gjatë të jesh në pushtet, aq më shumë duhet shtuar përgjegjësia për të bërë që thjesht më mirë detyrat tona. Që elektorati Durrësak, jo vetëm elektorati PS-s, të jetë i kënaqur me Partinë Socialiste, të jetë i kënaqur me ne dhe rezultatet të vazhdojnë të jenë në favor të PS-s edhe në 2025 edhe në më tutje. Dhe detyrimi është akoma më i madh sepse ne kemi deputet kryeministri që është mbështetje shumë e madhe për gjithë Shqipërinë, mendoj pastaj për qytetin e Durrësit ku e kemi edhe deputet kryeministër të gjitha bashkë. Ju falenderoj dhe besoj që do bëjmë më të mirë. Unë e kam për herë të tretë të jem pjesë e Këshillit Bashkiak të Bashkisë Durrës, vi nga rada të Universitetit të Durrësit dhe natyrisht çdo mandat ka pasur veçorinë e vet, por mandati që sapo që do mbyllim tashmë, ka qenë mandati më i vështirë për efekt të tërmetit dhe të pandemisë. Dhe kemi marrë vendime gjithë të rëndësishme për qytetin, ndërkohë që në mandatin që do vijojmë, që do fillojmë tashmë, do të punojmë akoma më fort për të çuar përpara punët e Bashkisë së Durrësit. Faleminderit. Do përpiqem që të jap më të mirën time për të dhe jap kontributin më të mirë për qytetin e Durrësit. Jam shumë i privilegjuar dhe si që shikoni kam dhe pak emocione pasi vtera parë dhe një gjitha të kam prezent të për të temë si që është kryeministri jam. Kjo që ju falem të gjitha dhe do ju përëndoj që do t'ju ndihmoj në gjithë shka që tjetë e mundu që këtë qytet marrë shpëllimin e duhur dhe në ndihme e kryeministri. Dua të falenderoj të gjithë për punën që keni bërë së bashku gjatë fushatës, të cilën në Durrës arritëm një rezultat shumë të mirë dhe me një sukses shumë të madh. Sigurisht që kjo për ne është një privilegj besimi qytetarëve. Dhe nga ana tjetër, sigurisht që duhet të kthehet në punë dhe angazhim. Kam besim që së bashku do të kemi mundësi që të marrim vendime të rëndësishme për qytetin. Me projektet madhore që kemi, tashmë me mbështetjen e kryeministit kemi hapur një kapitull të ri për Durrësin, për ta transformuar atë dhe sigurisht që besimi i madh që na kanë dhënë qytetarët e Durrësit do të kthehet në punë dhe një angazhim shumë serioz për t'i vënë jetë sa më parë në këto projekte. Kështu që punë të mbarë të gjithëve dhe suksese për vijimësinë e Këshillit të ri. Faleminderit. Shumë faleminderit.
pari shumë urime dhe komplimenta për rezultatin e zakonshëm që kemi arritur në aspektin e Këshillit Bashkiak, sepse pa diskutim që dhe rezultati i anit ishte mjaftuar i plotë, por si që tha më parë edhe nga drejtuesi politik, edhe nga veterani i Këshillit Bashkiak, është herë parë mbas 20 vjetësh që Partia Socialiste del forcë parë edhe në Këshill. Dhe kjo sigurisht ka të bëjë me konsolidimin, ka të bëjë me organizimin, ka të bëjë me fushatën, sepse ndryshe nga herët e tjera kemi qenë shumë kompakt, jo vetëm këtu, po në gjithë Shqipërinë, dhe nuk ka pasur rrjedhje votash në drejtimin të njerëzve po të kësaj partije që e kishin gjetur rrugën që të shkonin, kandidonin për forcat tjera politike dhe pastaj fragmentonin votën. Dhe kjo është shumë, do me thënë se përsa i përket edhe punës bërë në Partia e Kulturës. Prandaj dua edhe njëherë ta falenderoj Luanin, sepse me urtësi, me këpëgullje, me angazhim, përkushtim, ai është realisht një kryetar partije që është model. Dua të falenderoj pa diskutim edhe të gjithë ju, duke filluar nga Klodi, e cila në këto raste më kujtohet kur e kam takuar herën e parë, mbrëmjen e parë, për ta bindur që të pranon dhe të kandidon dhe si deputet e Partisë Socialiste. Dhe ishte një vajzë, duhe për vajzë, sepse ishte shumë kohë më parë se sot, e lahtarisur në ideja që mund të merrej me politikë, që mund të kapte trëndafilin e Partisë Socialiste në dorë. E sot është krenaria jonë këtu në Durrës, është krenaria Partisë Socialiste në gjithë aspektet, si një aktiviste në radhë parë, se s'do të thosha si deputetes, sepse Klodi bën detyrën e deputetes si një aktiviste e zakonshme, pa asnjë ndjenjë lartësie dhe raport me tjerët, me shumë modesti, me shumë përkushtim. Dhe më diskutohet edhe si një njëri që më zonë respekt më atë qoftë në mjedisin nga rëgjen, mes mjekve, infermierve, punojnësve që mjëtësis, por edhe në gjithë komunitetin në sajtë të tërë. Kështu i plotë shumë falim derit, të kam parë të ndjetë është anë në si shëgjëru se e pare misit në gjithë atakimet, edhe gjëja që më ka bërë përqeshur në ato majsajra ju kam ndjekur tek STTV-ja, të Facebook-u janët, ishte që Kurani hecte dhe haron të e ka përzen dhe një person që du t'jepë të dorën, duke shkuar dhe i dhënin ku do ullit, ti në vrapë shko që jepë të dorën, që mos e t'ishe bosh. Shumë që shumë falënderit për gjithë përkujdesin të ndër edhe për kryetaren. Duhet të falënderoj shumë edhe Milvën, nuk e di kura. Falënderoj Milvën që është jashtëpuj
e qarkut, me shumë e qarkut pra, se jo ti e për ti, dhe për qarkut dhe kyje, e kyje dhe kohën. Që jep gjithë mirësi, siguri, entuziazëm, si optimiste e pa e fuqie. Pa diskutim të ndërë deputetet, por nuk bëj ka një veçanta unë për dura deputet. Dhe atë gjithë ju ratë parë vajzat dhe gratë, e më bërë një takimin shumë shumë bukur në Palatën e Sportit. Aty ishte moment i parë që ata tjerë e kuptuan që ne nuk kishim as pak hallën në tyre, po kishim thjesht sfidën tonë me vetë vetën dhe me gjithë zgjedhësit, sepse mbasi sollën mbi makina, mbi furgona nga katër anët njerëz për të mbush Palatën e Sportit, parën që Palatë e Sportit u sërmbush vetëm me gra vajza mbështetëse të skuadrës vajzave të gjerave të Shqipë Bashkiake dhe të kryetares. Aty e morën buqetën e parë për dashurisë tonë për ta. Dhe pa diskutim që është që shumë mirë që tani ju keni shumicën absolute të këshirit, dhe tjeni një bështetje shumë mirë për kërëtare, në cila në gjitha të... Po nuk besoj se nuk dhe këtë parësysh këtë, po nga të temë, duhet të këtë parësysh që nuk duhet të atërëtojë të shumicë si një mekanizëm që e ka aty gati për shtë gjë, po duhet të bashkëpunoj, duhet të diskutoj për para, të implementije për cilat janë vendime për të marë, pëse janë të nësishme, cilë vendime nësishme, në dhe të marje dhe vrejtje dhe dhe. Por, dhe fundit dhe ambilës, ajo që do të them dhe që mendoj se është mesajë më e nësishëm për të mbajtur më mirë dhe për të vendosur në qëndër. Për të mëndjes nga gjithë, ne, i këtyre zedjeve, është pritëshmëria e zakonshme, që është një privilegj, që është një nderë, që është një grejbi mafë, kur ti je në mandatin e tretë, apo mandatën e dytë në rrasë të anë, ku në basë vitës të tëra partijës të vetës e këtu në drejtim, dhe njerëzit t'japin një besim të të mafë që do të thotë që presin shumë nga ty, por nuk do të thotë që janë të knaqur me ty. Dhe do të thotë që duhet të jemi shumë, shumë të vendishëm e para, që nuk do t'jemi në gjendje kur dhe përmbushim gjitha nevojat, kërkesat, dëshirat, por do t'jemi në gjendje në çdo orë dhe ditës të përmbushim ne detyrimin tonë për të qenë të njerëzishëm dhe për të bejënisur njerëzit orë qasë. Dhe ne duhet jemi të gjithë përbushfuar në njerëzve dhe duhet gjithë rrugë që ta bëjmë bashkim jo vetëm Durrës, për gjithë Shqipërinë sa më të hapur. Duhet të krijojmë mekanizma të ri për të pasur dialog, për të pasur ndërveprim me njerëzit, me grupët e interesit, me të gjithë. Shumë rëndësishme. Pastaj, sigurisht, janë projektet, janë punët që ne do t'i vazhdojmë, ndërsi është një potencial një matë strategjik që ka Shqipëria sot për zhvillimin ekonomik. Sigurisht në bazën kërësore të turizmi që është dhe industria jonë në madhe dhe që do të shkoj duke u fuqizuar, po të tërsi dhe tjerë lokomotiva që në tërheqi këtë trend për para dhe t'i pri fuqizimin e ishën anë sot për para se të vinë tu të këtë qelja e
nga dija e resortit, një investim i jashtëzakonshëm, një standard i jashtëzakonshëm, dhe një tjetër burë kilometrik në rrugën për ta transformuar turizmin në një industri që sjell jo vetëm njerëz, po sjell edhe përmes cilësisë shërbimit konsumator që shpenzoj më shumë. Dhe duke krijuar ekonomi, duke mbështetur shfrytëzimin jo vetëm të bashkëpunëtorëve, por edhe të gjithë ekonomisë shqiptare. Kështu që shumë faleminderit edhe njëherë. Dhe shumë respekt për gjithë punën që vjen bërë, për gjithë përpjekjen që vjen bërë. Kjo është tani më tradicionalisht lokomotiva e suksesit Partisë Socialiste, flas dega e Partisë Durrësit. E di që do ketë nga shokët tanë që do në dëgjojnë dhe janë të palëm të në gjithë po thërë. Natyrisht që të kanë mësuar edhe tjerët shumë nga Durrësit, tani janë po kaqë suksesshëm, por Durrësi është teri Partisë Durrësit, është akademia e Partisë Socialiste, kur vjen puna tek organizimi, tek disiplina, tek koordinimi, jashtëzakonshëm mes partisë, koordinatorëve, patronazhistëve, me aktivistin, kemi punë për të bërë akoma. Unë kisha ndjesinë që edhe aktivistët Durrësi do të bënte një kërcim për para tjereve, po nuk e bëri. Kjo është tani për zjedhe tjera, nuk është për... Edhe si një loj hudhe për mos marrë mësysh, se s'mun temi vetë të fjallet më të mija, zemi dhe këtu me grupin drejtus, po temi të partisë dhe duhet një pas parësysh dhe gjërë që duhet për një sonë. Tani, zemër, të kemi bërë gjithë që a kemi mundë për ty, tani përsëritet kërkesa krevatin në bashki dhe nga trego me punë që nga meriton në gjithë që i kemi për gjitha. Ma di edhe dorën e kemi dhe natyre që ka e rëmë kemi shtirë. Me vrapë. Po të keni në herë kohë dhe dëshirë për të qeshë pak shkoni këto ke Facebook-unanit dhe kërkëmoni aty ku është me këllit dhe shkoni është i skenë që përsëritet në disa raste. Do të gjeni me durim. Është i skenë kërëverë që kjo e thamë për para, jetë dorë një, dy, kanëllon një tjetë dhe e me vrapë, jetë dorë atë tjetë. Kjo është një, dy, kanëllon një tjetë, jetë dorë.